Rritet numri të sëmurëve me kancer. Të dhënat vijnë nga qendra e kujdesit shëndetësor familjar Mary Potter në Korçë, ku sipas drejtoreshës ekzekutive Irena Laska, vetëm vitin e kaluar janë trajtuar nga kjo qendër rreth 339 pacientë në fazë terminale. Por ndërkohë, nga qendra janë ndjekur edhe shumë pacientë të tjerë që marrin kimioterapi kurative dhe paliative, por edhe të tjerë pacientë që nuk kanë sëmundje kanceroze, por kanë nevojë për kujdes paliativ. Në numri i pacientëve të cilët kanë nevojë për kujdes paliativ tashmë është rritur. Janë dy arsye. E para, sepse vetë numri i smurve me kancer, jo në Korçë, në Shqipëri, po në gjithë botën po vjen duke u rritur. Dhe e dyta që tashmë kujdesi paliativ edhe në Shqipëri dhe në qytetin tonë është bërë i njohur. Është bërë i njohur nga shërbimet që ne ofrojmë, nga le të themi ekzistenca e qendrës Mary Potter në kujdes në rrethin e Korçës. Vitin e kaluar ka qenë 339 numri i pacientëve që kanë marrë kujdes paliativ te ne. Pra që kanë qenë në faza terminale. Por ne ndjekim edhe pacientët tjerë të cilët marrin kimioterapi kurative, marrin kimioterapi paliative dhe pacientët të cilët nuk kanë sëmundje kanceroze, nuk mund të ofrohen të marrin shërbim nga qendra jonë, sepse jo se ata nuk kanë nevojë për kujdes paliativ. Ata kanë nevojë dhe kanë të drejtën për ta marrë, por për ne është e pamundur, sepse na duhet shumë staf. Qendra e kujdesit shëndetësor familjar Mary Potter ka marrë përsipër në bazë të një projekti të Ministrisë së Shëndetësisë edhe trajnimin e personelit shëndetësor të spitaleve për mjekët e infermierët, jo vetëm nga rajoni i Korçës, por edhe nga rrethet e tjera, në mënyrë që ata të jenë të aftë të trajtojnë rastet e pacientëve të sëmurë me kancer, duke marrë njohuri mbi konceptet e kujdesit paliativ. Ky projekt i Ministrisë së Shëndetësisë vjen prej 2 vitesh tashmë me qëllimin për të ngritur njësitë e reja të kujdesit paliativ në spitalet rajonale, ndërsa shpikërisht qendra Mary Potter, të cilës i është besuar ekspertiza për trajnimin e personelit mjekësor. Ofrojmë dhe trajnime për personelin shëndetësor mjek dhe infermier. Grupi që u pat sot ishte nga rajoni Korçës, pra Irsek, Pogradec, Bilisht dhe Korçë, dhe shpesh bëjmë trajnime edhe me profesionistë shëndetit nga rrethet e tjera. Qëllimi i këtyre trajnimeve është që ne konceptin e kujdesit paliativ ta bëjmë të njohur dhe kujdesi paliativ të ofrohet jo vetëm për njerëzit që jetojnë në rajonin e Korçës, por në gjithë Shqipërinë, sepse të gjithë ata që vuajnë sëmundje të tilla, sidomos në fazë terminale, kanë të drejtën për ta marrë shërbimin paliativ dhe ne kemi detyrimin profesional dhe etik për ta dhënë atë. Ndërsa për 2015-ën në qendrën e kujdesit shëndetësor familjar Mary Potter janë trajtuar 339 raste të pacientëve në fazë terminale, për 2014-ën kanë qenë vetëm 295 raste, ndërsa për 2013-ën kjo shifër ka qenë 220, çka tregon se nga viti në vit janë rritur rastet e pacientëve të sëmurë me kancer në fazë terminale.